Juroj mirëmëngjes edhe një herë tjetër, meqense tani u zhvendosëm dhe erdhëm në këndin e kuzhinës, atë që të gjithë e prisnim me padurim dhe shumë dëshirë për të parë se çfarë do të na sjellë zonja Vjollca për ditën e sotme. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes Katerina. Si të kam, si shkoi fundjava? Po, shumë mirë. Bravo, shumë mirë. Mirë shkoj. Ju përshëndesim të gjithë, mirë se erdhët në emisionin tonë. Ne jemi gati, zonja Vjollca, të zbulojmë çfarë do të kemi sot. Po ja, ha një vështrim të përgjithshëm. Çfarë mendon ti se do bëjmë? A emri nuk ja vë dot se patatet i shoh. Ju mos u shqetësoni, thon pataten e sjell në tavolinë për arsye që të largojmë bukën, a? Kështu që edhe nëse është për ditë patatja, ka destinacione të ndryshme. Ktu, paraprakisht. Po ju ndihmoj pak. Kam 800 gram presh, i kam larë, prerë horizontalisht dhe pastaj në gjysëm unaza me një trashësi afërsisht 1 cm. I kam ullur volumin, kam hedhur një lugë vetëm vaj. Këtu, kam 500 gram mish, e kam kaurdisur jo tharë sa të ndryshojë ngjyrë. Te ky 500 gram shmish, se e keni të qartë që unë nuk do të kisha kohë t'i bëja gjitha këto për 15 minuta. Do të hedh qepë të prera shumë hollë dhe në rraf. Shikon? Po. Një qepë është këtu, një qepë e madhe. I ka urdis së bashku mish edhe qepë. Derisa dhe qepa të uli volumin. Këtu mund të vendosni një tenxhere me ujë të valuar dhe i prisni në momentin e fundit patatet në një trashësi 3-4 mm, së thash cm, dhe mbasi të kemi lyer këtë tavën me vaj, do t'i shtrojmë një shtres shumë pak vaj, se na bie edhe vaj i aq mjaft. Ja dhe puçën, dhe kjo është puna e Katerinës. Po, kjo është detyra ime. Pra kemi mish të grirë, 500 gram dhe një qepë të madhe në rraf. Këtu kemi 700-800 gram, se tani ato preshët nuk dalin fix, kemi presh. Si që thash, i kam prerë, mund t'i hidhni një lugë ndyrë, mund mos t'i hidhni fare, me një trashësi më pak afërsisht pra 1 cm. Do t'a prisni horizontalisht, ashtu e kontrollojmë preshin nëse është i pastër apo jo. Tani patatet do t'i presë, nuk kanë zjerë plotësishtë, mund t'i presim dhe këshu në feta dhe pasaj t'i vendosim në ujë të valuar, po do isha përvluar, prenda e bëra në këtë formë. E shtrojmë. Ta vëmandi. Ku dua shti? Vëndi këtu. Emisionin e moderon Katerina, shu që e di Katerina. Si malja të pjatën, me shumë të drejtë. Ja. Ja, kështu që ta shojnë të gjithë. Perfekt. Dhe shtrim shtres, ha? Po, po. Perfekt. Të gjitha këto nuk do t'i gatuajmë plotësisht, me përjashtim të preshit që mund të gatuat plotësisht, të tjera tjo. Sa të ullim volumin edhe qepët? Në regu. Sepse është koha, shive sa të holla i kam prerë? Po. Nëse dëshiron e përzije ju, më zonja Vjollca, si duash ti. Ta shohim grafikën? Po, e shohim grafikën. E shohim. E shohim atëherë në këtë moment për mbledhjen e të gjithë përbërësve. Shohim recetën. Dhe më pas, ju e keni ndoshta edhe më të thjeshtë kur e shihni të gjithën të përmbledhur të shkruar për të bërë llogaritë se çfarë ju duhen për ta përgatitur që sot këtë recetë. Ka nisur që tani puna me recetën e parë, që duket shumë e mirë me përbërësit. Deri tani kemi zbuluar patatet, preshin, mishin e grirë, qepët. Ka edhe të tjera në tryezë. Si do t'i përdorë zonja Vjollca, do të na tregoj rrugës. Mundemi ta shohim tani grafikën, apo ta shohim pak më vonë? Më konfirmon regjia që edhe ne të jemi korrekt. Faleminderit. Presh patate me mish të grirë në furrë është receta e parë. 1 kg patate. 800 g presh, përafërsisht 3 copë, 3 presh. 1 qepë e madhe.
500 gram mish të grirë, 200 gram djath të bardhë, 3 kokrra vezë, Zonja Vjollca, me mënyrën se si mund të apërdorim këtë perime, e ke sjell gjatë këture kove që është sezoni. Gati me dimri, pra. Po, që është sezoni tyre dhe njerëzit duan të ndrojnë. Si që themi, ne duan të ndrojmë gojen edhe të shijojmë gjërat të ndryshme, me ato perime që ka sezoni. Ja, nuk është se bëtë në një shtres shumë e madhe këtu me preshë, me ato 800 gram preshët. Edhe mishi nuk mungo ka. A, ka lezet kur ka mish? Po, ti e mish grënse. Lupsja e mishit. Ka lezet, aty quhet super recet për mua. Bëjsha ka, po. Më pëlqen, jep një shije tjetër mishi, për një e mishit jatës. Pra, është një ushqim buke gjellë bashkë, që për ata që janë në punë, e presin një, kjo do pritet si pastiqe, i katrore në kuti, edhe shkëllqyshëm. Se tani, sa më pak të dukemi në restorante, aq më mirë bëjmë, e drejtë. Sa na kapin këto dy gishtat kripë këtu? Jo shumë. Dikute 7 minuta kemi në dispozicion, zonja Vjollca. Besoj e përfundojmë. Ja, ti dhe me presësh këto patate, tani pak më hollë, se që preva unë këto për bazën, në? Dakor. Qik më të holla. Tani këtu. Kemi qepën, gjysëm të gatuar, edhe mishin gjysëm të gatuar. E hedhim këtu si për preshit. Kërë e zënja Vjollca, ka ishtë trashësi? Shumë falimderit. Të gjithë shqiptarët brënda dhe jashtë atë dheu që nga shkruajnë.
shumë respekt për ta. Po, knaqemi pa fund. Ja, ti bëm të këtu. Dhe na vë në pozita pune dy herë më shumë. Kur na ndjekin dhe kur thonë që ne lidhemi me Shqipërinë nëpërmjet emisionit tuaj. Sa ju nderojmë nga zemra. Pak kripë. Këtu pak piper. Gjys lugë kafeje, hudhër pluhur. I rahim së bashku. Këtu kemi lëng perimesh. Këtu kemi një kuti të vogël me krem pana. Kjo do tjetë në vënd të beshamelit. Nga shkurton dhe ko dhe punë, po dhe kalori ka qik më pak. E hedhim dhe këtë pjesën tjetër, se do zinë ato të gjitha. Patatet janë gjysëm të zira, mishi po ashtu. Shumë bukur. Tu kemi djath. Këto thërimet e djathit që i kemi në shpi. Po përfundojnë të gjithë përbërësit edhe pak kanë betur. Ja, mbaruan, tani marim këshu. Kjo këtu e lag edhe preshin edhe patatën poshtë. Po. Pjeshëm në to zonja Vjollca, po të duan prapë. Pjeqit gjitha. Kujdes, mos bësh pis. Gjysmën e këti lëngu e lëm për të njomur patatet sipër. Jo, kjo jo për në shpi, e? Kjo bëjt dhe për mysafir. Po, duket e mirë shumë. E mirë dhe e bukur. Kjo bëhet edhe për ditë djelë, për shëmbu. Po mirë me, se ditë... Dë gjo, kjo është një recetë mëse e zakonshme. Pa tjetër. Por, sigurisht që ka një shije, dhe bukë s'ka, e? Po ja pra, është patatja. Bukë për sot nuk ka. Aty i keni gjitha bukë, djathë, të gjitha. E mbulojmë tani këtë. Pra, poshtë e lartë kemi patate. Ndërkohë që zonja Vjollca bën mbulimin, ose më mirë ta shohim deri në fund dhe pastaj e lexojmë grafikën. E shohim deri në fund më mirë. Jo me lexojmë grafikën ti që kemi në rregull, lexojmë. Në rregull. Ta lexojmë tani që ta shohim edhe një herë tjetër për mbledhjen shumë të nevojshme, meqense jemi drejt përfundimit të recetës. Ju a lexoj grafikën, ju a lexoj recetën, e keni gjithë shka këtu të pasqyruar, çfarë na u desh ne për presh, patate me mish të grirë në furrë, dhe e bëni kur të dëshironi ju. 1 kg patate do t'ju duhen, 800 g presh, pra rreth 3 presh, 1 qepë e madhe, 500 g mish të grirë, 200 g djath të bardhë, 3 kokrra vezë, 200 ml pana. Kemi dhe faqen e dytë, kërkojmë 300 ml lëng perimesh duhet kemi pra për këtë recetë, 3 lugë gjelle vaj ulliri, pak hudhër pluhur, kripë, piperi zi, dhe 3 lugë gjelle parmixhano i grirë. Me kaq ju përfundoni me sukses këtë tavë të mrekullueshme. Po si dolën patatet, me çfarë sakrifica. Për një fejtë, po mund ta kemi bën më shumë. Ja. Amat ka ndalë fiks për tavën. Kjo do m'pikset, kjo qumshi do m'pikset këtu, va? Do t'a thithi mishi, do t'a thithi patatja. Pa, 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 sa e mirë duket. Edhe pak parmixhan në fund. Edhe paroj. Edhe u krydhe kjo pun. Flasim bashk, basi ta shijoni. Ja, kështu,
bëni një taftë të mrekullueshme me patate, presh dhe mish të grirë. Kënaqje zonja Vjollca. Preshët moskinë me rak do t'i sillim dhe ashtu tradicionalisht. Gjelle me preshë. Këtu e kështu është qikë më... Qikë më mirë kështu, sa. Për mua si tip nazeli që jam me këto perime. Për tipat si unë. E iqim këto, nuk në duhet më. Bukur, ta marron tavën apo do e pastrosh këto anët? Ja, ta pastrojt që kanët. Edhe, nga doli koha fiks. Fiks fare. Perfekt jemi. Sa luftoju, receta ka pa fund edhe më të mira se këto. Po që duan qikë më shumë kohë, prandaj unë bëja të punën para përgatitore. Nuk është nëjë filozofi për qepën, për mishin, kur nuk ka gjërat të tjera brënda. Ja, ju po të mirë. Pra ta që të vendohë të të gatuaj që sotë. Osa e mirë se pëllot ka dalë, ja kështu. Ka lezet. Tavet pëllot, si tort fix. Ta marë këtu. Po recetë, nuk ka nevoj për asgjë tjetër, vetëm për në një salatë. Këtë një qikë barishtë e jeshile. Edhe qishra do të shkonin. Edhe qishrat? Po, qishra do të shkonin. Me gjërat. Mund të shëgjëroni, kështu pa edhe me salatën, unë them që është perfekt. Mirë, zënja. Një salatë jeshile, dhe konçme. Dhe ishte shumë mirë. Tani të shkojmë tek ofertat e BCTV-së. Është kjo hapsira që vjen gjithmonë pas pjesës e parë, pas recetës e parë. E ndjekin BCTV-n, ju ndërkohë shihni se cilat do t'jetë oferta dhe përfitoni. Mëtej, vim për recetën e dytë. Mos mu largoni nga rezedielli, qëndroni këtu.